Vitet e diktaturës në Shqipëri kishin shumë anë të errta për shoqërinë. Një nga misteret që kanë shoqëruar për shumë vite qytetarët janë punët e sigurimit të shtetit. Rreth 22 milion dokumenta arkivor janë të ruajtura nga puna e këtij institucioni. Dokumenta që edhin dritë mbi fatin, jetën dhe përgjimet e më shumë se 160.000 personave të skeduar. Por cili ishte roli i sigurimit të shtetit dhe i njësisë së kundër zbulimit? Si ndikuan agjenturat jugoslave, greke dhe ato të perëndimit në pluralizmin shqiptar? A kanë bëritur vende me interesa malinje deri në nivelet më të larta të shtetit përmes politikanëve të rekrutuar? Dy profesionet më të vjetar në botë, spionazhi dhe prostitucioni, i bashkon roli dhe ndryshimi pamjes. Ato kanë krijuar arabi, konfuzion dhe intrigat e errta në shoqëri. Në realitetin shqiptar, gjithkush kur dëgjon emrin e sigurimit të shtetit, ndjen ndridhje në kuriz dhe një val dyshimi për ngjarje dramatike që ende nuk janë zbardhur të plota. Këjdashja ka qenë e skajshme, e qëllimshme, dhe për më tepër kam shtruar si problem të akuzues nga politikanë të cilët kanë qenë me dosje nga sigurimi i shtetit. Një nga anët më të mistershme për popullsinë shqiptare ishte mënyra se si funksiononte sigurimi i shtetit. Ka interes të dihet se kush ishin spionët e punësuar dhe ata vullnetar që hartonin e përpilonin informacione për armiq dhe dashakejësit e dheut. Shërbimi informativ ushtarak u krijuar që në kohën e luftës. Vendimi për këtë u mor në konferencën e parë të Partisë Komuniste Shqiptare në Labinot të Elbasanit. Është debati i hapur. Për mua, kur ka ekzistuar shteti, ekziston dhe spionazhi. Banorët e Tiranës, duartrokin general kolonel Enver Hoxhën, komandant i përgjithshëm dhe kryeministri i Qeverisë Demokratike të Shqipërisë që kalon në revistë ushtrinë kombëtare. Me çlirimin e Shqipërisë, më 29 nëntor 44, Partia Komuniste fillon të instaloj pushtetin e saj në të gjitha hallkat. Pjesë shumë e rëndësishme është edhe sigurimi sekret i shtetit. Një shërbim që e kishte zanafillën, që në kohën e luftës nacional çlirimtare. Në atë kohë ka funksionuar si shërbim në radhë partizane, si shërbim zbulimi dhe kundër zbulimi. Kundër zbulimi kishte të bënte me infiltrimet në radhët e partizanëve apo në zonat të qelluara, ndërsa zbulimi kishte të bënte me mbledhjen e informacionit në radhët e armikut. Në 44-ën nis të ndërtohet si strukturë mirëfillt shtetërore me detyra të përcaktuara. Sigurimi ishte organizuar në 2 deg kryesore: zbulimi politik me fushë veprimi jashtë vendit dhe kundër zbulimi me fushë veprimi brenda vendit. Misioni i sigurimit të shtetit ka qenë një, siguria kombëtare. Dhe aty përfshihet 2 elementë të rëndësishëm, nëpërmjet shërbimit të brendshëm, që kontrollonte të gjithë veprimtarinë e njerëzve që vepronin kundër sistemit, dhe veprimtaria jashtme, që ishte drejtoria e zbulimit, që vepronte nëpër ambasada të kamufluar në detyra të fsheta. Këta kishin zbulimi politik që ishte degë e parë, kundër zbulimi degë e dytë, ishte sigurimi udhëheqës e tjerë, pra kishin një organizim që është rujt pak a shumë edhe në strukturat e mëvonshme, duke u kthyer herë degë herë drejtori. Në vitin 46 u shkri struktura e vjetër dhe u krijua drejtoria në varësi të Ministrisë së Brendshme. Qëllimet ishin një kontroll sa më i mirë në funksion të interesave të regjimit. Këtu fillon gjithë historia e armës së sigurimit, e këtij shërbimi dhe struktura e kësaj ndryshon nga viti në vit, sidomos në vitet e para ishte në ndikimin edhe jugosllav. Agjentura jugoslave është me breza këto, është 150 vjet, ta them. Dhe vazhdon ciklon brezin e tretë në Shqipëri, sidomos në zonën e Veriut, Kukës, Tropoj, Dibër, pak edhe në Vlorë. Sigurimi shtetëror nuk mund të ishte mbi partinë, kështu që nisën ndryshime strukturore. Ndryshime që përshtatnin sipas parimit të Partisë Shtet.
dhe mos sigurimi ishte vënë mbi partinë. Në fakt partia duhet ishte mbi sigurimin. Dhe që në këtë kohë fillojnë ndryshime strukturore dhe për herë të parë miratohet një dokument strategjik që më pasaj përpunohet disa herë gjatë viteve, ajo që u quhet platforma. Pra në thelb sigurimi i shtetit nuk ishte një ligj organik që të operonte, por e operonte në bazë një dokumenti strategjik që ishte platforma që ishte mbi kushtetutën, mbi gjithçka. Në 1966, për herë të parë, strukturat e sigurimit shtetëror konsolidohen. Institucioni përbëhej nga Drejtoria e parë e sigurimit të shtetit, Drejtoria e dytë, që ishte sigurimi i udhëheqjes, dhe Drejtoria e tretë, që ishte kundër zbulimi politik. Këto tre shtylla janë ruajtur deri në vitin 90. Në 1966, brenda sigurimit, u vendosën leva kontrolli partijake. Është interesant ta trajtojmë këtë strukturë në raport me Partinë e Punës, me rolin e saj udhëheqës, në raport me gjyqësorin, me prokurorin, gjykatën dhe hetusit. Pse është? Sepse kjo ka të bëjë edhe me liritë dhe drejtat e njeriut dhe nga studimi i gjitha dokumenteve arkivore që janë të shumta, rezulton që nga viti në vit gjithmonë, sidomos se kur zbuloi apo goditet në një grup armiqësor, gjithmonë vinte duke u fuqizuar roli i udhëheqjes së partisë. Edukata familjare e para punës ishte e tillë që çfarë dëgjon në shtëpi mos e thua jashtë. Për shumë vite ky shërbim do të funksiononte me informator, që siç do të zbuloj më vonë, ishin dhe njerëzit më të afërt të personit të skeduar. Me fillimin e ndryshimeve të sistemit politik në Shqipëri, paranoja, frika dhe kurreshtja shoqëronin këdo që mund t'i dilte emri si i përfshirë. Në këtë val tensionesh, u thurën tregime rrëfenja nga imagjinatat më pjellore të njerëzve. Një pjesë e madhe e rrëfimeve të dhëna nën presion u shndrua në dosje konkrete. Me ndryshimin e sistemit politik, në fillimet e pluralizmit, u propozua që të azgjësoheshin rreth 500 dosje. Kur unë isha shefi i Drejtorisë Tiranës dhe nxorëm që ishin rreth 500 dosje për t'u azgjësuar, por fakt nuk i azgjësuam, sepse e mendonin pasojat që do vinin për shkak të kësaj propagande shumë të egër që binte që sigurimi i shtetit po djeg dosjet për të fshehur gjurmën. Fatkeqësia ishte që në dosjet një pjesë i grush dosjesh u dogjen në Librasht dhe u ndeshku edhe ministri i brendshëm Blat Hysi, ndjeri, dhe Irakliu, padrejtisht. Në arkivën e Autoritetit për Informim, mbi dosjen e sigurimit të shtetit të viteve 44-91, ka një lërmim materialesh që do të hedhin dritë mbi ngjarje të caktuara. Aktualisht, janë rreth 22 milion dokumenta për periudhën 47 vjeçare. Rezulton se mbi 160.000 persona kanë qenë të skeduar, ndërkohë që 20.000 kanë qenë të dënuar politik. Mbi 10.000 dosje janë përpunuar dhe janë të plota referuar të dhënave të atij institucioni. Me miratimin e ligjit për hapjen e dosjeve të komunizmit, opinioni publik do të tronditej nga disa të vërteta. Personazhe të njohur që kishin vojtur dënime në kohën e diktaturës, pasi morën dosjet, panë se ishin trajtuar nga njerëzit e tyre më të afërt. Ky është rasti i të ndjerit Max Velo, i cili zbuloi se një nga informatorët në dosjen e tij ishte ish bashkëshortja, me të cilën kishte edhe një djalë. Si për ndjekës, do të shërbenin edhe miqtë e tij të ngushtë. Si është mundur, Lami Gvido, 27 denoncime, 27, edhe duke gënjur, që në gjithë dur për shkatruar tër familja, babaj vdishit me ruar, vlane Oqën nga kirurg, ishi shkëshyre në Vlore Oqën, motra shkojnë në çmendin, qa njerë se këtatra. Unë mendoja se kisha shok, kisha artist, ata ishin përbiq, unë vajta të ngushëlloj, Safon, se që në arrestu djanin, ajo në përdo këtë sigurim. Si Max Velo, do t'ishin edhe shumë të tjerë, të cilët ishin prej përgjimeve dhe të spionaxhit. Përbën një njësi të pamohueshme për brenda ndryshimeve dialektore. Në përgjim kishte njerëz intelektual që nuk përkranin politikat e regjimit, siç ishte edhe Qerem Çabej, i cili figuron me dosje përgjimi. Piqen në mënyrë të shënueshme në mes të tyre. Unë mbarova ngriva. Desha ti ikja me vrap se fjala. Çifti aktorëve, Ndrek dhe Mimika Luca, do të kishin gjithashtu një dosje përgjimi. Prej përgjimit, kanë rënë edhe me qindra mira njerëz të thjeshtë, që më pas ju është dashur të dënohen me burg, internim apo edhe pushkatim. Kam respekt veçantë për
aktorin e famshëm, dhe jam njohur rastësisht, kishte ardhur për një problem personal, i futa krahun siç e them dhe në libër dhe pim një kafe tek lokali i territorisë. Hallin e përfunduam, por dikush me miqësisht në thojza më tha që ka dosje është këshill dhe e pash doshten, ishte këshilluar për realizacion propagandë. Kuptohet, mu ndinjova, sepse ishte një aktor që kishte blera dhe dhash urdhër që të arkivohet menjëherë. Si këto histori ka edhe shumë të tjera. Disa të mbyllura tragjikisht. Në këtë dokumentar do të trajtojmë një anë tjetër të sigurimit sekret të shtetit. Do të sjellim rrëfime dhe përjetime të punonjësve të këtij institucioni, të fokusuara kryesisht në misteret e kundërzbulimit. Gjatë atyre viteve, ishte shumë spion të infiltruar nga Jugoslavia që vinin nëpërmjet Kosovës. Është pjesë e krenarisë time profesionale që arritëm të depërtojmë në rrjedhën në merrmangën e rrezikshme të zbulimit jugoslav. Në moshë fare të re, Buja Roxha do të emërojë në Kukës në detyrën e kundërzbuluesit të kufirit. Për 6 vite, do të punonte për të zbërthyer të gjithë urithët e agjenturës jugoslave, termi me të cilin ata quanin spionët e huaj. Në moshën 21 vjeçare unë caktova punëtor operativ në kundërzbulimin e kufirit në Kukës, që ishte një nga misionet më të vështira, sepse përballeshe jo vetëm me anë psikologjike, por dhe me terrenin shumë të vështirë. Dhe në kjo pikpamje them që kalova ferrin e Dantes. Lufta për zbulimin e urithëve jugoslav ishte e vështirë, por jo e pamundur. Shqipëria e njëjtë mënyrën se si funksiononte shërbimi jugoslav, pasi prej tyre kishte mësuar. Shqipëria në atë kohë fillimisht ishte partner me Jugoslavët. Pra deri në atë kohë nuk mund flasim, ata ishin kontrollonin partinë, ata themeluan partinë. Por në momentin që Jugoslavët u prishin me Moskën dhe u prishin edhe me ne, atëherë ata për ne dhe ne për ata përbëshim objekt pune. Ishte viti 1952. Në krajinën e Lumës në Kukës, vepronte një bandë e quajtur diversioniste. Ajo operonte për llogaritë të zbulimit jugoslav. Kreu i bandës ishte një banor i fshatit Topojan me inicialet UB. Ai duhet të ndalojë me çdo kusht sipas misionit të sigurimit. Detyra ju caktoa kundërzbuluesit Aslan M. Ai e njihte mirë subjektin tradhtar, pasi kishin qenë shok fëmijërie. Madje kundërzbuluesi Aslan M vazhdonte të mbante lidhje me nënën e shokut të tij. Duke luajtur me këtë fakt emocional, i kërkoi nënës së urithit jugoslav që kur të vinte në shtëpi, i përcillte dëshirën për të takuar me të. Pas 2 javësh, duke ngjitur monopatin e fshatit Topojan, një person i panjohur i del përpara dhe jep mesazhin e prerë të UB, kreu të bandës që i shërbente jugoslavëve. Për një orë të jesh te guva e Ariut. Aslani kundërzbulues u kapi i papërgatitur. Nuk ishte mundësi të njoftonte degën, dhe nëse nuk shkonte në takim, do të prishte gjithçka. Simbol i një kundërzbuluesi të talentuar, por që sakrifikoi familjen dhe veten për të arritur një mision shumë interesant dhe shumë të bukur. Të futesh në dorë një band diversantësh të rekurtuar nga zbulimi jugoslav që kishte vepruar prej vitesh, është një moment shumë interesant dhe një moment që të jep krenarinë kombëtare. Në këto kushte vendosi të vazhdoi vetëm operacionin. Mori me vete babain e tij dhe i dha një pushë që e mbante me leje. Para në sy, babai kundërzbuluesit u vendos përballë guvës së Ariut, duke vënë në dieni për takimin me të arratisurin. Ai i la dhe një porosi. Nëse dal nga guva me duar të lidhura, qëllot drejt për drejt. Më pas me hapa të sigurt dhe i pa armatosur, u fut në guvën e Ariut. Pas bisedave të përgjithshme, miku i fëmirisë i tregoi për arratisjen e tij në Jugosllavi dhe se si ishte rekrutuar me cilësinë e agentit diversionist. Deri në vitin 52, ai u kishte shërbyer me besnikëri shërbimit sekret jugoslav, por pas takimit me kundërzbuluesin Aslan M, ai do të luante rolin e agentit të dyfisht. Sigurimi i shtetit i dha UB pseudonimin operativ Koritniku, që do të mbetej për vite, një armë e fortë për zbulimin shqiptar. Ai i ndodhur në rastin më të pamundur për të kërkuar ndihmë, krijoi një kombinacion inteligjent dhe me besimin absolut se do ta thynte i shokun e tij të fëminis, dhe ashtu u bën fakt. Ashtu si sigurimi shtetëror shqiptar kishte agent të dyfisht, kishte edhe Jugoslavia.
Ibrahim Abazi është një nga kundërzbuluesit e qytetit të Kukësit, që shërbeu në funksione të ndryshme për më shumë se 30 vite. Gjatë kohës që kryente funksionin e kundërzbuluesit në zonën Bicaj të Kukësit, Abazi takoi me një agent e lidhjet aratisurish që luante rolin si agenti dyfisht. Referuar të dhënave që bëhen publike nga ish drejtuesi i strukturës Buja Roxha, agenti në fjalë informonte kundërzbulimin për veprimtari jo specifike. Nga ana tjetër, takoi me bandën diversioniste që vinte nga Jugoslavia. Abazi kishte kërkuar takim në një guvat i agenti që mbante pseudonimin Gjallica, por ai kishte refuzuar. Do të kalonin disa muaj nga zbulimi dhe agenti Gjallica do të arrestoi si pjesë e procesit agjenturor Katrani. Pas arrestimit, Gjallica hezitoi të fliste dhe kërkoi me insistim Ibrahim Abazin. Por hetuesit e shpërfillën kërkesën e tij. Pas 3 ditësh, Ibrahim Abazi u fut në qelin ku qëndronte Gjallica dhe tentoi të nisë bisedën e kërkuar. Je me vonesë, nuk kam ç'të them. Agenti Gjallica u nis drejt qelisë së tij dhe në ikje i kujtoi Ibrahim Abazit takimin natën me shi. Atë natë kundërshtova që të takohemi te guva, pasi ndodhej banda diversioniste. Gjallica, edhe pse agenti dyfisht nuk e tradhtoi shefin e tij. Kjo tregonte se pavarësisht rekrutimeve që bënte Jugoslavia, shpeshherë shqiptarët mbronin njëri tjetrin. Ishte viti 1983, kur Ramiz Alia kishte planifikuar një vizitë në Kukës, Krum dhe As. Inteligjenca jugoslave, që kishte si objektiv konstant Shqipërinë, kishte planifikuar një atentat ndaj tij me qëllime destabilizuese. Për këtë plan, sigurimi i shtetit nuk kishte të dhëna të mjaftueshme. E vërteta është që sigurimi i shtetit në atë kohë nuk kishte informacione që përgatitej diçka kundër presidentit të kohës, Ramiz Alis. Dhe ngjarja filloi të na ngacmoi që në momentin kur u fikën dritat në turizmin e qytetit, dhe sidomos denoncimi që erdhi që dikush kishte tentuar të hidhte helm në depozitat ku bëhesh buka e qytetit. Kjo na dha sinjalin që këtu diçka nuk shkon. Të nesërmen e asaj dite u bë një denoncim i frikshëm. Në depozitat e fabrikës ku prodhoi buka për banorët e qytetit, një natë më parë, kishte tentuar të hidhej diçka nga një person i pa identifikuar. Personi nuk e kishte arritur dot misionin e tij që me gjas lidhej me elmimin e bukës për banorët. Deri në ato momente, sigurimi i shtetit nuk kishte ndonjë sinjal të mirëfillt për sulm ndaj Ramiz Alis. Episodet me shkëputjen e energjisë dhe tentativën për elmimin e bukës nuk u konsideruar rastësore nga sigurimi. Oficerët dhe grupet operative të terrenit ngritën në nivelin maksimal gatishmërinë në vijimin e vizitës në Krum. Ndërtuam operacionin shumë inteligjent dhe shumë të rafinuar në mitingun që do të zhvillohej në Krum. Dhe kjo na dha mundësinë që të kontrollonin njerëzit që ne i gjykonim si të mundshëm dhe që kishin kryer shërbime dhe favore ndaj zbulimit të Jugosllav. Në arkivën e sigurimit të shtetit kishte informacione për fisin Dauti, që kryenin shërbime në favor të jugoslavëve. Për të patur nën kontroll situatën, mes pjesëtarëve të atij fisi, u fut një agent i infiltruar. Man Dauti, Muç Dauti, Xhemal Dauti, Ug Dauti dhe të tjerë persona të familjes po përqendroheshin në rreshtin e dytë të tribunës. Man Dauti mbante një bombë në xhep për t'ia dhënë më pas Ug Dautit, sipas asaj që raporton ish funksionar i lartë i shërbimit Buja Roxha në librin e tij kur e ndit operacionet ku ka qenë pjesë. Ne ishim akoma pa informacion se ky njeri kishte një mjet kaq të rrezikshëm në miting. Por dikush i pirë kishte thik. Dhe një qytetar ne njoftoi që shikoj se filani ka thik. Dhe shkuan punonjësit e policisë e morën pak si me dhunë, po ta themi kështu, dhe ky u tremb.
dhe nxori bombën për t'ia dhënë bashkëpunëtorit tonë gjeologu. Mes vëllezërve që mbaheshin në qeli të ndryshme, filluan të shkëmbeshin letra. Ata këshillonin njëri tjetrin që të mbanin gojën mbyllur. Nga përpunimi të dhënave, hetuesit e sigurimit konkluduan se Mandauti ishte agenti jugoslavëve. Thuajsa ishte betuar për atentatin ndaj Ramizalis para agentit afirmuar të jugoslavëve, Avdyl Alia. Në 1948, Mandauti do të ekzekutonte një bashkëfshatarin e tij. Më pas, do të regjistrojë në një hotel në Gjakov dhe me ndihmën e Avdyl Alis do të ndërtonte alibin e pafajësisë. Zbulimi jugoslav do ta rekrutonte më njëherë me ndihmën e kushëririt të tij, Avdyl Alia i Dauti, që gjatë viteve të luftës ishte sistemuar në rrethinat e Gjakovës. Jugoslavët i kishin dhënë emrin e koduar Malsori. Pra që ishte agent i parë. Në rrëfimet e Bujar Hoxhës, në librin Pluralizmi shqiptar dhe sigurimi i shtetit, zbulohen miqësitë që lidhen në kuadër të shërbimeve. Mandauti ishte martuar me motrën e Ibrahim H, që punonte me kundërzbulimin shqiptar. Operativi i zonës, duke dyshuar tek lidhjet që kishin këta të dy, i jep Ibrahim H një pushk me leje. Pas disa kohësh, e therasi në Kukës me disa pushkatar të tjerë për të kolauduar armën. Në fshetësi, do t'i montoi mikrofon në pushk nga kolegët e tij. Ai u këshillua që të kalonte natën në shtëpinë e Mandautit. Deri në mëngjes, do të regjistroheshin bisedat e tyre, nga ku do dilte se në këtë rrjet aktiv spionësh, do të ishte edhe vetë Ibrahimi, që njihej si Braçja. Gjatë kësaj periudhe, u gjet një sked me pseudonime spionësh jugoslav. Aty u zbulua se Mandauti kishte pseudonimin Daliu. Nga zbërthimi që u bë, rezultonte se D vinte nga mbiemri Dauti dhe Aliu i korespondonte Avdyl Alia. Sipas përshkrimit, thuaj se ishte nga Asi me moshë të re, me cilësi të besueshme, kontrabandist i rregjur dhe tepër finok, rekrutuar nga Aliu, alias Malsori. Ug Dauti, pasi refuzoi fillimisht bashkëpunimin, ndryshoi mendje dhe u tregoi pjesëtarët e grupit. Ai dinte të dhëna të bollshme edhe për persona VIP. Një nga këta agent rezultoi në brigadën ushtarake në Krum, i cili kishte një post me përgjegjësi në aparatin drejtues të shtabit të brigadës. Që nga viti 81-85, agenti në fjalë kishte furnizuar zbulimin jugoslav me informata sekrete. Ata kishin informacione të sakta sa i përket shtrirjes së formacioneve ushtarake, armatimit, dislokimit të trupave, sistemit të fortifikimit dhe të ndërlidhjes. Pas zbulimit, ai do të kthehej në një bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit, duke shlyer në këtë mënyrë fajin e tij të tradhtisë ndaj shtetit. Një tjetër bashkëpunëtor do të ishte edhe Uk Mazreku, i cili nxori shumë gjëra të reja. Lidhja e tij me jugoslavët ishte Xhem Sofolli, magazinieri i ndërmarrjes së grumbullimit e përpunimit në As. Këtij spioni ju treguan disa foto dhe ai pa hezitim identifikoi dy prej tyre. Njëri punonte në Komitetin Qendror me pseudonimin Profesori dhe tjetri në sistemin e drejtësisë me pseudonimin Ereniku. Pas ngjarjeve të 81-shit, në Kosovë, shumë shtetas janë drejtuar Kukësit. Mes atyre që hynin në Shqipëri, kishte edhe të ashtu quajtur nga sigurimi Urith Jugoslav, që shfrytëzoni rastin. Të vinin njerëz patriot, njerëz të përsekutuar dhe të përndjekur nga zbulimi jugoslav, por vinin dhe urith që i themi ne, me misione dhe ne kemi zbërthyer të tillë. E shumë nga këto kosovar, ne kemi kaluar në perëndim, kurse ato urithët i kemi demaskuar dhe në pranit kosovarëve, që i kthenin bashkë me to në kufi. Mes rrugëve të sigurta ilegale, në Kosovë thuhet se janë kthyer edhe shumë qytetar për të mos lejuar realizimin e planit shkombëtarizues serb, Patkoi. Shërbimet shqiptare përballeshin me qasje agresive edhe nga fqinjët jugor, Greqia, shteti i cili ndër shekuj nuk i ka fshehur qëllimet ekspansioniste në trevat shqiptare. Greqia i përkishte një drejtimi tjetër, pra që apo kishin një regjim tjetër, dhe në këtë kohë edhe greket absolutisht nuk kishin hequr absolutisht dorë nga synimet e tyre për Shqipërinë e Jugut, për Vorjo Epirin.
tashmë janë deklasifikuar shumë dokumenta edhe autor, tregojnë që e thshmërinë e aktivitetit të zbulimit grek kundër vendit tonë, por edhe të UDB-s jugoslave, të cilët kanë vepruar masivisht. Fatkeqësisht, dekadat e para, inteligjenca shqiptare nuk kishte thuajse asnjë të dhënë mbi veprimtarinë intensive të spionazhit grek. Strukturat e kundërzbulimit në Vlorë nuk kishin pasur asnjë rezultat për të siguruar informacion për spionazhin grek. Përgjithsisht ne agresivitetet më të madhe kemi patë jugosllavët. Por grekët janë pak specifika e shërbimit grek është pak më ndryshme nga Jugosllavi sepse shikon shumë cilësinë. Ndërsa qofse Jugosllavi nuk pyetet, është masiv. Kush t'i dali parë e rekruton. Grekët janë një çik më tekanjoz, po ta themi kështu. Një tokë me dosje fashiku i spionazhi, të pa ezauruara për ndike operative, gjendeshin mbi tryezën e punës. Pas ju analizuan një nga një të gjitha, do të kuptoj se ato nuk ishin materiale të denja për kundërzbulim. Por kjo situatë do të ndryshonte shpejt dhe do të niste një gjueti për spionët grek. Në 8 shtator të 85 do të gjendej i ekzekutuar një nga agjendat kundërzbulues të shërbimit shqiptar, i njohur me pseudonimin Arbri. Trupi i tij u gjet nga një çoban në mes të ferrave, brenda një thesi në gjendje thuajse të dekompozuar. Agenti ishte ekzekutuar në mënyrë makabre. Sipas ekspertëve të asaj kohe, kjo ishte një vrasje tipike e shërbimeve greke, që eliminuan një prej agjentëve më të dalluar shqiptar. Me një kos, i kishin prej kokën dhe kishin fund në një thes dhe kishin hedhur në një hon që të mos të zbulohej. Në pak ta ju zbuluar mas të një jave, kur filloi trupi të dekompozohej. Po do thoja këtë që zbulimi grek tregoi egërsinë e tij ndaj agjentëve që punonin për sigurimin e shtetit. Agenti ekzekutuar kishte hedhur një skicë të agjenturës greke në Shqipëri. Skicë që do të çonte më tej agenti tjetër me emrin Zeusi. Sigurimi shtetëror i Vlorës kishte nisur procesin Bregu për zbulimin e agjentëve grek. Arritëm që të futemi në lojë me zbulimin grek. Jo vetëm zbuluam reprezentuarën që shtrihesh me 10 persona, por veçuam si më të rrezikshëm grupin e famshëm intelektualit. Zeusi do të ishte agenti që do të deportonte në zemër të spionazhit grek. Ai furnizoi sigurimin e shtetit me informacione të vlefshme. Në fund të vitit 89, Zeusi do të bënte zbulimin më të madh sa i përket shtrirjes së agjenturës greke në Shqipëri. Shërbimi sekret grek kishte shpërndar rrjetin e spionazhit në Sarandë, Vlorë, Fier e deri në Tiranë. Agjentë në shërbim të Greqisë ishin në disa ministri. Madje kishin arritur që të rekrutonin në punës në disa rrethe intelektualësh në fushë administrative dhe universitare. Një nga krenaritë e kundërzbulimit të Vlorës gjithmonë ishte rekrutimi i Zeus, një nga agjentët për mua më potencial që sigurimi i shtetit krenohet. Mund të them vetëm një episod vogël që ai parashikoi edhe hapjen e depove ushtarake që në 88. Zbulimi grek vepronte me hapa të matur për ndryshimet e ardhshme politike në Shqipëri. Konfliktet e fshehura që pritej të shpërthenin në të gjithë Shqipërinë, si dhe agjendën e miratuar në qarqet e NATO-s. Ata parashikonin në një kohë të përshtatshme mundësinë e një konflikti civil në Shqipëri dhe hapjen e depove ushtarake. Ky do të ishte zbulimi më i madh, i cili jo vetëm që do t'ju shkatronte karrierën e agjentëve grek, por do të prishte edhe reputacionin e të gjithë intelektualëve bashkëpunues me spionazhin grek. Era e re e tranzicionit politik kishte filluar të ndihej edhe në Shqipëri. Të parët që do ta nuasnin ishin punonjësit e sigurimit të shtetit. Ata kishin njoftuar edhe vetë parin e vendit komunist në atë kohë, Mizalin. Por ai nuk i mori në konsiderat. Mendonte se pushteti i tij ishte i paprekshëm dhe mbështetej nga intelektualët e kohës. Të paktën këtë lindë të kuptoi në takimet me drejtuesit e shërbimit. Burimi i fushatës ullët denigruese e provokuese është si gjithnjë Beogradi. Ne kjo nuk na çudit, sepse e tillë antishqiptare ka qenë kurdoherë politika jugoslave. Si të mos i ndinjohen
kur propaganda jugoslave përpiqet të gjejë dhe të nxit element antikombëtar për t'i shfrytëzuar për qëllimet e veta, a nuk e nxjerr sheshit Radio Titogradi se cili është ky qëllim i Beogradit, kur para 2 ditësh transmetoi thirrjen Slobodan o Slobodan e çliro popullin shkodran? Për fat të keq, politikanët duke nuk ecën në një hap, si më thënë, dhe të ishin në vëmendjen e informacioneve që jep dhe sigurimi i shtetit. Qoftë për pluralizmin, qoftë për luftën e klasave, kemi dhënë mendime. Megjithatë, shumë shpejt do të nisnin episodet e para të nxituara edhe nga agjenturat e huaja, që donin të rrëzonin diktaturën në të vetmin vend komunist të mbetur. Shqipëria ishte një hallkë e vogël e lindjes komuniste, e vendet e demokracive lindore. Dhe kjo hallkë detyrimisht ishte në qendër edhe me synimin për të treguar forcën këta për ta përmbysur regjimin në Shqipëri. Njerëzit që kërkojnë strehim në ambasadën nuk janë patriot, as qytetar të ndershëm të këtij vendi. Ngjarjet e 2 korrikut 90, ku me 10 njerëz ju drejtuan dyerve të ambasadave duke kapërcyer edhe mbi muret e tyre, nuk ishin të papritura për sigurimin e shtetit. Ato ishin pjesë e një strategjie liberalizuese që Perëndimi kishte projektuar për vendin e fundit komunist në Europën lindore. Këto të dhëna nuk u morën në konsiderat nga Ramiz Alia. Asgjë nuk mund të justifikoj aktin e tyre. Duket sheshit se këtu nuk është fjala për këta element të çorroditur, po për ata që qëndrojnë prapa tyre, brenda dhe jashtë vendit. Informacioni kualitativ i sigurimit të shtetit në atë kohë ishte në avans. Dhe të gjitha këto u dhanë si mesazh për politikën, për ndryshimet që priteshin. Ngjarjet e ambasadave që sot i kanë dhënë interpretime të ndryshme, për sigurimin e shtetit diheshin mënyra se si do organizoheshin, si do zhvilloheshin ngjarjet. Një ngjarje që bëri shumë buj në vitin 85 ishte edhe ajo e familjes Popa. 4 vajza dhe 2 djem të një familje të shquar arritën që t'i shmangen korridorit të sigurisë dhe të hynin në ambasadën italiane. E risollëm këtë rast të njohur për të gjithë shqiptarët, për të dhënë disa detaje të asaj që bëri sigurimi i shtetit në atë periudhë. Mes Italisë dhe Shqipërisë pati një konflikt diplomatik që zgjati deri në 16 maj 90, datë në të cilën familja Popa arriti të merrte një autorizim për të larguar në Kanada tek të afërmit e tyre. Deri në atë periudhë u përfol se sigurimi i shtetit tentoi dyert që të elmonte ushqimet e tyre. Në fakt, kjo nuk ka qenë qëllimi i sigurimit të shtetit. Të paktën, kjo është ajo që rrëfen ish zyrtari i lartë i sigurimit, Bujar Hoxha. Sigurimi dyert ka vendosur në shportat e ushqimeve të tyre lëndë kimike dhe mikrofona, duke qenë të ndërgjegjshëm që do të zbuloheshin. Në fakt, kjo u bë për të shmangur vëmendjen nga operacioni real që po bëni në vendosjen e mikrofonave përgjues tek tapeti i ambasadorit. Nga aty, dëgjonin dhe merrnin çdo informacion që ju duhej. Vendosja e përgjuesit në tapet bëri që të dështoj operacioni ashtu quajtur bombastik italianëve për të rrëmbyer pengjet me një helikopter të posaçëm të painterceptueshëm. Në momentin e fundit, një manovër e hapur e forcave ajrore shqiptare ju dogji planin. Asarimi dhe loja mes 2 sigurimeve vazhdoi për disa vite. Sigurimi i shtetit shqiptar doli fituar nga kjo betejë me përgjimin direkt që i bënin ambasadorit. Në valën e ndryshimeve që pritej të vinin, në vend ishte krijuar dosja Kausi, një dosje e cila, në sapet edhe sot, do të trondis me emrat që ka brenda. Që t'jem më eksakt, do ishte më interes që të shikoj dosja Kausi, që unë plas në libër, dhe aty jepet në mënyrë të sakt politikanët të cilët kanë qenë me letra aktive nga sigurimi i shtetit. Zbulimi jugoslav, që kishte harxuar miliona dollar për destabilizimin e Shqipërisë, nuk do ta humbiste këtë rast. Në takimin e provokuar me trupin diplomatik, ambasadori jugoslav propozoi që të ndërpriteshin marrëdhënie diplomatike me Shqipërinë për shkak të pasigurisë imunitare. Nga përgjimet agjenturore që bëheshin në stacionin Shtëpia me Gjethe, dilin emra të kotuar. Në një rast,
u fokusua edhe agenti patrioti. Frikës se mos zbuloi, i përgjigjej nga kafazi zbuluesi Jugoslav, që i konsideronte ata të kundër zbulimit shqiptar si çunak. Ne nuk e dinim që ishte Dopi Ron, edhe besonim tek ai, por ne nga përgjimet e kapëm dhe njoftuam qeverinë dhe ne bëmë një konversacion shumë të bukur me Ministrinë e Jashtme që thirri trupin diplomatik, kubanezët dhe kinezët. Kinezët u tërhoqën në zonë gjumi, nuk donin të prononcoheshin, kurse kubanezi vuri vetën. Sa mbaroi mbledhja, i hodhën dinamit në ambasadën kubaneze. Pak ditë më vonë, në një rrugë qore në Beograd, ambasadori shqiptar me bashkëshorten e tij do të dhunoheshin barbarisht nga një grup personash kur kishin dalë për të bërë pazar. Nga Beogradi do të kërkojnë ndjes me justifikimin se personat ishin të dehur, por Tirana u përgjigj me të njëjtën monedhë për të dhënë mesazhin se loja e tyre ishte zbuluar. Dhe nuk kaloi as 2 javë nga kjo ngjarje. Të njëjtën skenë e organizuam te Pazari i Ri. Ambasadori me të shoqen erdhi boni pazarin edhe aty 6 shtëpir, siç ishin në raport me ngjarjen e Beogradit, i kthyn të njëjtën monedhë. Ishte ideja që raportet janë reciproke dhe ne nuk toleronim në këtë fushë. Ishim dinjitos për bindimin tim. Prezenca e të huajve të dyshim në Shqipëri po rritej në periudhën tranzitore të zhvillimeve të pritshme demokratike. Një prej tyre, nën petkun atasheut kulturor francez, u angazhua në qendrën universitare. Ai mori emrin përgjues Luku. Ai do të bëjë piknisje për hapjen e kasafortës së ambasadorit francez. Ne Luku fillimisht kishim të dhëna si përfaqësore, nëpërmjet disa bashkëpunëtorëve që i rrinin nga afër, them fizikanti, penartë këto, por kishim dyshime që zbuluesi kryesor francez, që ishte me gradën e kolonelit, njëri shumë i aftë, shumë i zoti. Sekretari i ambasadës, që do të mande gradën e kolonelit, u vendos në survejim të kujdesshëm dhe të alternuar. Survejimi i kolonelit vijoi për 3 muaj. Një ditë pak para se të errej, ai do të dilte nga dera kryesore dhe do të nisej drejt parkut të liçenit, ku u takuan me një femër dhe nisën të bëjnë dashuri të shkujdesur. Mbas 2 javësh u taku përsëri po me të dhe pam që nuk ishte thjesht takim në kuptimin romantik, erotik, po ishte takim spionazhi. Dhe aty tek Pema, ku bonin dashuri, i vum një mikrofon që dëgjonim se ç'a thonin. Dhe aty i jep porosi që të takohet dhe me Lukun. Kështu nisi të përpiloj plani se si do të hyej brenda ambasadës për të marrë çfarë ishte në kasafort. Aksioni mori emrin Depërtimi dhe specialisti i sigurimit e kreu në vetëm 28 minuta. Ai arriti të fotografojë të gjithë dokumentat që gjendeshin në kasafort. Ky mision synonte zbulimin e planit të agjenturave perëndimore ndaj Shqipërisë komuniste, që ishte kërkesë direkte e Ramiz Alis. Pyetjeve që i drejtuan disa nga kuadrat kryesor, ai vërtet u vune një pozicion vështirë, por edhe kërkoi planin e perëndimit dhe ne kur ja çuam, i bëm rezumen dhe i thamë që ka ardhur koha që duhen bën ndryshime të shpejta. Koha nuk pret dhe intelektualet nuk i keni me vete. Në thelbu zbulua se shtetet perëndimore kishin objektiva të qarta për ndryshimin e sistemit komunist në Shqipëri, veçanërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishin ideuar planin subversiv për ndryshimin e regjimit. Ata synonin demokratizimin dhe faktorizimin e shqiptarëve si aleat gjeostrategjik në rajon. Shiko duart? Jo, shiko duart? Të tërë populli e kemi në dorë stabilitetin. Stabilitetin politik e kemi në dorë juve. Përveç presionit politik dhe ekonomik të bërë nga jashtë, goditja e thellë do të vinte nga revolta masive, të nxitura nga intelektualët dhe rinia. Ky raport ju dorëzuar Ramiz Alis, i cili e cilësoi si një gjepur. Në fakt, nga zhvillimet që pasuan, rezultuan si informacionet ishin të vërteta. Lëvizje pozitive, revolucionare e rinis. Inside Story ka rënë në kontakt me një ish agent të sigurimit të shtetit, i cili për arsye sigurie kërkon që të mbetet anonim. Ai na rrëfeu që nga mënyra se si u rekrutua e deri në disa episode pikante të punës së tij. Nga që ishim pa punë dhe pa të ardhura, kështu që mendova se është një pikë lidhje që mund të shikoja. Unë kam përfituar shumë të ardhur financiare dhe kam mbuluar shumë nevoja dhe hallet të familjes. Duke qenë pjesë e shoqatës së të përsekutuarve dhe përdjegur politik, që se kam qenë i dënuar si person me masën e dënimit të lartë, nga pushkatimi u kthye në 25 dhe pastaj bëra vetëm 12 vjet.
Kështu si infiltruar, ai ka mësuar rreth planeve dhe projekteve që do të përdoreshin për rrëzimin e monumentit e Enver Hoxhës dhe jo vetëm. Frika asaj kohe ishin skenarët destabilizues dhe nxitja e dhunës nga agjenturat e fqinjve me ide ekspansioniste ndaj Shqipërisë. Detyra kryesore për kohën ishte që të parandalonim çdo ngjarje me pasoja të rënda që lidheshin me proceset demokratike që po kalonte vendi. Dhe më e rëndësishme ishte që të mos kishim viktima. Aty 3 muaj para kam mësuar për skenarin që përgatitesh për të krijuar trazira të fuqishme në Tiranë, që ishte rrëzimi i bustit, dhe aty mendohesh që në rrëzimin e bustit do të kishte reagim nga policia dhe do krijohesh një konflikt armatosur. Në momentin e dytë nga rrëzimi i bustit do i drejtoheshin bllokut për ta djegur, pastaj do shkonin te varrezat e dëshmorëve, ku do rrëzonin dhe përmendore në Shqipëri, do shkatronin edhe bustin, barrin e Enver Hoxhës. Drejtuesit e shtetit në atë kohë nuk pranuan që të jepnin një mendim se si duhet veprojë në këtë situatë, duke ia lënë në dorë sigurimit të shtetit. Ndoshta, ata e kishin të qartë se nuk ishte më kthim pas dhe nuk donin të mbanin kosto mbi ngjarjet që mund të rezultonin tragjike. Ne kishim një agent potencial që ishte në nivelet më të larta të Partisë Demokratike dhe tek shoqatat persekuturve. Dhe ai na ka njoftuar 3 muaj para për gjithë skenarin se si do zhvilloshin ngjarjet në Tiranë. Dhe kjo na dha mundësinë dhe favorin që ne të parandalonim skenarin me gjak. Që ne, duke ditur këtë fakt, kemi nxjerrë disa policë të lodhur në monumenti, pa armë, sepse dinim që mund bëhesh një masakër. Ramiz Alia nuk donte ta pranonte që monumenti i Enver Hoxhës do të rrëzohej dhe nuk dha asnjë direktiv se si të shmangej përgjakja. Sipas rrëfimeve të ish oficerit të sigurimit të shtetit në atë kohë, kishte edhe njerëz me potencial të lartë politike e kulturor që mund t'ju rrezikojë jeta. Ne i thamë Ramiz Alis ta heqim vet me kombinacion bustin, me preteksti se do bësh posta qendrore, ishte menduar në atë kohë. Edhe shmangim konfliktet, po ai qëndroi fort se rrëzoi njëri Enver Hoxhën, nëse ndodhën këto që ndodhin. Pra ishim të bindur dhe meqense dështoi varianti i bustit, ju kthyn bllokut, dolin të dishin bllokun. Prandaj dhe ne u detyruam që të themi Berishës që merr masat sepse mund të shkaktonin ngjarje që as ne si dinim se mund të vinin nëse do fillonte. Por për shkak të informacioneve që kishim dhe të lojrave që bëm brenda turmës, ne e shmangëm të rrezik dhe fati më i madh që dyshuam se Neritanin mund ta godisnin. 2 persona u afruan, por ne kishim vendosur një grup vëzhgimi të fshehtë, që qëllimisht sepse ndjenim që diçka mund ndodhte dhe e shmangëm. E tërhoqëm Neritanin duke e rrethuar me forcat tona. Por mund të ndodhte siç ndodhi me Albert Brosi në Shkodër. Çdo ditë, dukej sikur prodhoi një skenar se si të ngjallej frikë dhe terror tek populli. E tillë ishte edhe ngjarja që mund të kishte shkaktuar shumë viktima, por fatmirësisht u ndalua në kohë. Në pranverën e vitit 91, nisën protestat e minatorëve në minierën e Qymyrit në Valias. Gjatë kësaj kohe, u vorrej që një sasi dinamiti ishte zhdukur në magazinat e minierës. Kujtoj që kam raportuar një moment të parë me një ngjarje të ndodhur në magazinën në depon e Valiasit të minierës, ku vodhën shumë dinamit dhe lëndë plase. Dhe qëllimi ishte që të hidheshin nëpër stacionet e autobusëve, duke krijuar masakra në radhët e civilëve. Informacionin e raportova në mënyrë urgjente tek oficeri i sigurimit dhe dik që personi i cilën do krynte këto akte është arrestuar dhe është dënuar. Stacionet që do hidheshin në lëndë plase ishte 21 dhjetori, ku kishte grumullime masive, ishte në bankën kombëtare, stacion qendror që edhe aty kishte grumullime masive dhe në kinostudio. Ngjarjet e 2 prillit të vitit 91 në Shkodër kanë mbetur gjatë në kujtesën e shqiptarëve. Për të shkaktuar trazira në vend, përsëri në lojë, hyri shërbimi jugosllav duke sjellë njerëz të armatosur. Kam patur marrëdhënie me një shtetas kosovar, që ishte pedagog në universitet, që kishte ardhur në mënyrë ilegalisht nga Kosova në Shqipëri, por që më pat ekspozuar faktin që bashkëpunonte me zbulimin jugosllav. Dhe këtë unë e kisha raportuar tek sigurimi i shtetit. Është ky person që më dha skenarin se si do zhvilloshin ngjarjet me 2 prillin në Shkodër, që do vinte një grup diversionist nga Jugosllavia, do hynin ilegalisht, do
strehoshin në një shtëpi private në Shkodër dhe do kryen terror në Shkodër për të krijuar konflikte dhe përplasje politike. Gjithë informacion, sigurimi i shtetit në Tiranë ja kaloi Shkodrës dhe Ministrisë së Brendshme. Këta të fundit caktuan një grup dhe një makinë që të shkonte për të mbajtur situatën nën kontroll në Shkodër. Mirë po si për çudi, makina u prish në Lezhë. Grupi agjenturor që erdhi nga Jugosllavia është tërhuar në një shtëpi të një person që sigurimi i shtetit e njihte me pseudonimin Arapi, pra që ishte agent i zbulimit jugosllav, e para. E dyta, para se të ndodhte ngjarja, kemi kapur Pjetër Arbënorin bashkë me shoferin e tij me një pushk në makinë dhe filluam procedimin, por që malamja i lëshonte. Dhe e treta, për të bërë këtë lloj organizimi, nga Tirana është nisur me porosi, s'po them tash se nga kush, me porosi Azem Hajdari. Dhe e fundit, pushka që ka vrar Arben Mbrocit nuk është vrar as nga komiteti i partisë, as nga policia, por është vrar nga një ndërtesë gjykatëshe, nga një pushk që prella e saj nuk ishte pjesë e armatimit të as policisë as të ushtrisë shqiptare. Por nuk u hetua seriozisht. Ndërkohë që edhe sot e kësaj dite, vrasja e 4 personave në 2 prill të vitit 91 vazhdon të kujtohet si një ngjarje politike. Sigurimi i shtetit ka patur rezerva për emra konkret, që më pas do të merrnin në dorë fatin e kombit shqiptar si të përfshirë në agjenturat e huaja. Sigurimi i shtetit e rriti nivelin e informacionit, veçanërisht për përfshirjen e udhëheqësve të ardhshëm në politikën shqiptare dhe ka patur rezervat e veta edhe për emra konkret. Sa i përket spionazhit grek, sigurimi i shtetit ka patur informacione të ershme se si po organizoi një grup i mirëfillt politik nën petkun e një organizate për të drejtat e minoritarëve. Interesante janë edhe informacionet e shumta për depërtimin deri në parlament të politikanëve të dyshuar se kanë qenë në shërbim të inteligjencës greke. Ish zyrtari i lartë Bujar Hoxha, i cili në pluralizëm ka shërbyer edhe si drejtor policie, shkon më tej duke bërë adresime konkrete. Omonia është pjellë e një politike strategjike të grekëve që e stacionuan tek shkolla Vellas. Mitat Frashëri që në 1923 ka shkruar për këtë shkollë dhe thot qeverisë shqiptare. Kjo do të jetë vdekja e Shqipërisë. Fakti që Omonia përgatitesh për të hyrë në politikën shqiptare e kemi ditur sepse kishim dosjet aty. Por erdhën ngjarjet në atë mënyrë saqë politikanët tanë mediokër, duke ndjerë një alergji ndaj sigurimit të shtetit, nuk dhanë asnjë lloj mesazhi mbështetës që të paktën në parlament mos hyshin spionat e huaj. Kjo nuk u realizua, për fat keq. Edhe vazhdon të jetë dhe sot. Sigurimi i shtetit ka qenë prerë në ndrysinë e sulmeve, për shkak të përndjekjes dhe krijimit të dosjeve për mira shqiptar të pafajshëm, vetëm se kanë qenë kundër regjimit. Kjo ka lënë mënjan informacione mjaft të vlefshme për kundër zbulimin për lojrat e agjenturave të huaja me qëllime malinje ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve në trevat e tyre. Menjëherë pas ndryshimit të sistemeve, u ndryshua struktura dhe organizimi i sigurimit të shtetit që mori emërtimin e ri, Shërbimi Informativ Kombëtar. Kjo është një strukturë jo shumë e ndryshme nga ato të vendeve të tjera. Ideja është që u zerrua sigurimi, u shkri si strukturë dhe u krijua Shërbimi Informativ Kombëtar. Normalisht që do kishte problematika të krijosh një shërbim nga AIA është shumë e vështirë. Të gjithë kanë bazat e tyre sekrete ku thrasin dhe intervistojnë njerëz për interesat e tyre. Ne na e hoq komplet kjo e drejtë dhe ne vetëm qëndronim formalisht dhe jepshim informacione sa për të shkuar rradha, si thotë. Një luftë shifrash ka patur mes institucioneve aktuale shtetërore dhe ish sigurimit të shtetit, sa i përket numrit të dosjeve apo të personave të dënuar politik. Dhe në takimin që është bërë në Sofia, që e menaxhonte CIA, u raportoi që vetëm të lindjes kishin mbi 50% të banorëve kishin dosje. Dhe parashikohet që 1 në 5 banor ishte bashkëpunëtori i tyre. Drejtoria e Tiranës, për shembull, kishte 5.2% dosje për njeri dhe 4.8% për bashkëpunëtor. Tirana. Tjerat pastaj kishin më pak. Në këtë dokumentar, sollëm një pjesë të lojës së spionazhit shqiptar në kundër zbulimin e spionazhit të fqinjve me qëllime malinje. Bota e sigurimit sekret është e mistershme dhe shumë herë dyshimt.
Shpesh, dosjet mbeten për jetë të klasifikuara. Ajo që zbulojnë agjentët, që shërbyen në dy kohë, tregon se ende Shqipëria është objektivi i agjenturave me qëllime ekspansioniste. Kohët kanë ndryshuar. Aktorët janë të njëjtë.